Fokusohemi në këto momente tek Superliga. Fredi, jemi në minutat e fundit, për 10 minuta në fakt, shpallet zyrtarisht kampioni i sezonit futbolistik për Superligën, apo jo? Me shumë gjasa Teuta? Atëherë, na ndaj vetëm 9 minuta nga, le ta themi, emri i ri i kampionit në kategorinë superiore vitit 2020-2021. Edhe pse, si që teksova, janë pak minuta deri në vërshëllimin finale, praktikisht mund të themi se Teuta është kampionja më e re e Superligës, me Dursakët që aktualisht janë duke fituar me rezultatin e thellë 5-1 ndaj Apollonisë, po fiton edhe Vllaznia, një tjetër rival për titull, ndaj Laçit 2-0, por një rezultat i tillë nuk mjafton, pasi Shkodranët duhet të fitonin në këtë takim të fundit me një rezultat, le ta themi, me një gol më tepër se sa Teuta. Nëse Teuta aktualisht po fiton 5-1, Vllaznia do të fitonte 5-0 që të shpallej kampion e Superligës. Edhe pse janë vetëm pak minuta, por tashmë mund të themi se... Kemi disa detaje për këto ndeshje. Ku po luhet Teuta dhe ku po luhet ndërkohë paralelisht edhe ndeshja mes Vllaznisë dhe Laçit? Atëherë, të dyja skuadrat kanë patur fatin e mirë që takimin e fundit ta luajnë në shtëpi, çka do të thotë se cila do prej tyre të dilte kampione, do të festonte përballë, le ta themi, publikut, edhe pse zyrtarisht publik, siç e dim prej kohësh, nuk ka, por në ndeshjet e sotme, të paktën më aq sa un kam parë tek të dyja ndeshjet, kemi patur, le ta themi, një bum tifozësh të pranishëm si në Nikodovan, pra në Durrës, pashtu edhe në Loro Boriqi në Shkodër. Diçka e tillë ndoshta ka ardhur edhe prej faktit sepse prej ditësh qeveria apo komiteti teknik i ekspertëve i ka mëshuar shumë faktit që numrat e Covidit, pra të infektimeve të reja janë në ulje. Ka një lloj lirimi të masës. Pikërisht, dhe ndoshta diçka e tillë ka sjellë në një farë mënyrë edhe rritjen e të pranishmëve në shkallët e stadiumit, edhe pse siç e theksova zyrtarisht nuk lejohet pra shitja biletave, pra prania e tifozëve në shkallët e stadiumit. Duke qenë se praktikisht Teuta është kampione e Superligës për këtë edicion, ajo do të ketë mundësinë që të le ta themi të ta ngrejë trofeun, i cili rikthehet pas shumë vitesh në... Sa vite? 27 vite pritje janë dashur Dursakëve për të shpallur kampion të Superligës. Se ka ndodhur në prerë të fundit në vitin 93-94. Kujtojmë që sezonin e shkuar Teuta u shpall edhe kampione e Kupës së Shqipërisë, gjithashtu edhe Superkupës, çka do të thotë se ky trofe i këtij viti, pra trofeu i titullit kampion për Dursakët duket si, le ta themi, në një farë mënyrë është ka nisur të ndërtohet dhe të hipotekohet që sezonin e kaluar, çka do të thotë se kjo skuadër ka ardhur në rritje dhe këtë vit pra gjithçka kurorëzohet me titullin kampion. Nuk duhet harruar që konkurenca gjatë këtij sezoni e kemi diskutuar dhe do ta diskutojmë edhe pas pak, po për të ndalur tek ndeshja e sotme, e cila po vijon të ketë vëmendjen e tifozëve në minutat e fundit, duhet jemi diku tek 6 apo 7 minuta kanë përshtypjen për të përfunduar kjo ndeshje. Si ka qenë performanca? Ti ishe duke ndjekur deri pak momente para se të mbrihej në studio? Patjetër, duke parë rëndësinë e madhe të dy ndeshjeve, isha duke parë njëkohësisht si sfidën Vllaznia Laçi, pashtu edhe Teutën me Apollonin. Në fakt, Dursakët në takimin e sotëm përballë Apollonisë vinin përveç se në avantazh ndaj Shkodranëve, sepse kishin një gol më tepër se i përket golavarazhit, vinin dhe mund të avantazhuar sepse Apollonia në këtë takim vinte krejtësisht pa objektiva, pasi përpara 3 apo 4 javësh në Mosgaboj zyrtarizoi rënien në kategorinë e parë, ndërkohë që e kundërta ndodhte me Vllazni, pasi përball ka një ekip si Laçi, e cila po ashtu ishte në garën për titullin kampion, edhe pse shanset, le ta themi, ishin të pakta si për Laçin, po ashtu mos harrojmë edhe Partizanin që në këtë takim po vinte si, le ta themi, një prej ekipeve që mund të fitonte titullin kampion, por që duheshin një sër kombinimesh të rezultateve në takimet e fundit, pra në takimet e sotme, që djemte Ilir Daj së dilin kampion. Pra, pavarësisht se Laçi kishte pak shanse për të shpallur kampion, gjithsesi kurbinasit ishin në lojë, çka do të thotë se Vllaznin e priste një ndeshje edhe më le ta themi më e vështirë, diçka e tillë e tregon edhe rezultati. Por mos harrojmë që përveç se Teuta kaloi në avantazh shumë shpejt që minutën e 16, arriti që ta dyfishoi rezultatin në minutën e 27. Fjerakët duket sikur, le ta themi, në një farë mënyre i shkaktuan ndoshta drithërima të vogla Dursakëve, pasi shënuan në minutën e 34 me Mihanën, por pjesa e dytë më pas ishte edhe më lehtë për Teutën, pasi Devi Bregu shënoi në minutën e 50 golin e 3-1-shit dhe më pas Apollonia ngeli me një lojtar më pak për shkak të daljes me karton të kuq të Rapaj.
pak minuta më vonë, pak minuta më vonë ishte edhe Sota, i cili u ndëshkoi me të kuq. Dakor, se kam ndërkohë edhe Regjin që më updaton lidhur me gjithçka që po ndodh në këto momente, ndërsa jemi në minutat e fundit përpara marrë zyrtarisht të titullit kampion. Çfarë për të thënë lidhur me performancën e vllaznis? Pra kemi analizuar nëse ka qenë më lehtë kjo sfidë për Teutën, ka qenë më e vështirë për vllaznin, e cila ka pasur përballë një ekip si ekipi Laçit. Atëherë vllaznia përveç takimit sotëm ka patur një ndeshje le ta themi shumë të vështirë dhe ka arritur një fitore të madhe nëse do e cilësojmë të tillë, vetëm 4 ditë më parë përballë Partizanit që një farë mënyrë nxori le ta themi ekipin kryeqytetas pothuajse jashtë garës për titullin, pasi deri përpara se ndeshje Partizani vinte si favoriti në 180 minutat e fundit, pra si në ndeshjen kundër vllaznis, pashtu edhe në ndeshjen e sotëm, sotme ndaj Bylisit ishin ata le ta themi favoritet për të shpallur kampion të këtij sezoni. Por fitoria e vllaznis ndaj Partizanit në Air Albania le ta themi katapultoi dhe rriti shanset e vllaznis për titull, por në të njëjtën kohë hoqi mundësinë Partizanit që të kishin gjithçka në dorë, pra ta kishin ata në dorë fatin e tyre sa i përket shpalljes kampion në këtë sezon. Nëse do të bëjmë një rezume të përgjithshme të sezonit të vllaznis, mund të themi se ky sezon për vllaznin edhe vendi dytë, pra në të cilën Shkodra ndodhen aktualisht dhe me shumë gjasa do ta mbyllin pra në vendin e dytë, ka qenë le ta themi një sukses shumë i madh, pasi në fillim të kampionatit askush nuk e mendonte se Vllaznia do të ndërtonte një ekip për të shkuar deri në javën e fundit të kampionatit me pikë të barabarta me ekipin i cili do të shpallej kampion. Synimi kryesor i Shkodranëve ishte pjesëmarrja në kupat e Europës, diçka të cilën e kanë arritur pas fitores, e zyrtarizuan pas fitores me Partizanin, ndërkohë që në të njëjtën kohë janë edhe finalistë të Kupës së Shqipërisë kundër Skënderbeut, finale e cila luhet në datën 31 maj. Pra, sezoni vllaznis, edhe pse ata në përfundim të këtij kampionati do të jenë nën kampionat e Shqipërisë, mund të cilësohet më shumë se sa i suksesshëm. Po flasim për ato që i kemi cilësuar vazhdimisht edhe e kemi analizuar për gjatë ditëve të fundit së bashku, si ekipet që janë në fillim të tabelës. Po kemi parasysh që sot përfshin Ethe dhe përsa i përket ekipeve për çështje mbietese, apo jo, ekipet që janë në fund të tabelës. Në fakt, një prej këtyre ekipeve është edhe Bylisi, pashtu edhe Kastrioti. Sfida Bylis-Partizani, përveç se kishte një rëndësi edhe sa i përket çështjes titull, pasi e theksova më herët që edhe Partizani kishte shanse matematikore, edhe se këto ishin, le ta themi, gjithçka për Partizanin varej nga Vllaznia apo Teuta, por në të njëjtën kohë kjo sfidë luaj edhe sa i përket fatit të Bylisit. Aktualisht sfida është në barazim 2-2 dhe skuadra e Bylisit është e rënë një kategori më poshtë, pasi është Kastrioti e cila po fiton në transfert ndaj Kuksit me rezultatin 1-2. Nëse do të kishim një kombinim rezultatesh, një fitore mundshme e Bylisit ndaj Partizanit dhe një barazim apo një humbje e Kastriotit ndaj Kuksit, do të ishin krutanat ata të cilët do të binin automatikisht një kategori më poshtë, ndërkohë që ekipi tjetër do të kishte mundësinë të zhvillonte një ndeshje shtesë përballë Tomorit, edhe kjo një verdikt i disa minutave më parë, pasi ekipi Berata siguroi mundësinë për të zhvilluar një ndeshje shtesë me synimin për të ngjitur në kategorinë superiore dhe për momentin këtë ndeshje shtesë e ka përballë Kastriotit, pasi krytanët aktualisht po fitojnë ndaj skuadrës së Kuksit dhe momentalisht ndodhen në vendin e 8, çka do të thotë se kanë mundësi për një ndeshje shtesë për të siguruar mbijetesën në kategorinë superiore. Pra, për momentin verdiktet pak a shumë i tham Teuta. Kemi ekipe si Laçi dhe Vllaznia më sinjalizojnë nga regjia që të dy kanë marrë karton të kuq, janë ndër informacionet e fundit, duhet edhe një minutë deri në përfundimin e ndeshjeve. Mendoj se ngjyra e kartonëve tani qoftë i verdh apo i kuq, ashtu ka rënë një sfidë mes Vllaznisë dhe Laçit që varej gjithmonë nga sfida në Durrës mes Teutës dhe Apollonisë. Për statistikë është e rëndësishme, është interesante. Por ndoshta diçka e tillë tregon edhe le ta themi që nervin e lojës. Pikërisht, dhe tregon që sfida për Vllaznin nuk ka qenë aq e lehtë dhe Laçi në një farë mënyre po luan ndershëm, ta themi në po bën luftën deri në momentin e fundit. Diçka e tillë e tregon pikërisht numri i kartonëve. Ceremonia e dorëzimit të titullit, sepse kemi parasysh që jemi në një situatë që
ose në një sezon futbolistik që nuk ka qenë, ka qenë jashtë normales, për gjitha zhvillimet që ka pasur, për gjithë për situatën e skuadrave, situata ndryshme në cilat është përballur dhe Federata Shqiptare e Futbollit, pse jo, pandemia, sigurisht kufizimet e pandemisë etj. Etj. Është përcaktuar si bëhet sot ceremonia e dorëzimit të titullit? E kemi diskutuar që ky ka qenë një sezon... Një moment, atëherë ka shkuar në 6 ndjesit të ndërpres, po ka shkuar në 6 rezultati 6-1, i Teutës, pra 6-1. Isha duke thënë që ky sezon e kemi diskutuar vazhdimisht që ka qenë një sezon i çuditshëm, ndikuar edhe nga pandemia për shkak mungesës së tifozëve, ndikuar më pas edhe nga bojkoti i ndërmarrë nga ana e Superligës, pra bojkoti i kampionatit nga ana e drejtuesve të skuadrave të kategorisë superiore. Gjithçka filloi me vonesë për të ardhur deri në ditën e fundit, në javën e fundit, në një situatë të paprecedent edhe sa i përket Federatës Shqiptare të Futbollit. Nuk njohim asnjë rast që në tre stadiume të ndryshme të ekzistojë mundësia që të shpallet një kampion. Të kemi një titull kampion, të kemi një fest titulli. Dhe për këtë arsye, Federata Shqiptare, sa i përket sfidave që po luhen dhe janë duke u mbyllur aktualisht, mendoi që të zhvillonte ceremonisë në Ballsh, atje ku mund të shpallej. Pikërisht, atje ku mund të shpallej Partizani kampion, po ashtu edhe në Durrës, me Teutën, gjithashtu edhe në realisht, gjithashtu edhe në Shkodër. Pra, titull kampion kanë patur në Ballsh, në Durrës dhe në Shkodër. Diçka që nuk ka ndodhur kurrë në kategorinë superiore dhe pasi të përmbylleshin këto sfida do të ishte presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, zoti Armand Duka, i cili menjëherë do të udhëtonte në një prej këtyre qyteteve për të bërë të mundur dorëzimin e titullit. E kam të tashmë se Durrësi nuk është larg Tiranës. Me sa di unë, është tashmë në Durrës, madje më konfirmojnë. Po, është i pranishëm në qytetin e Durrësit dhe do i dorëzoj titullin pikërisht ekipit të Teutës. Ka qenë kjo përpara se të ndalesha dhe sigurisht të transmetojmë detaje që kanë të bëjnë me atë që do quhet festa e fitores. Ka qenë kjo një sezon futbollistik me surpriza për tek sa çfarë tham deri tani situatave, anomalive e të tjerë. Surpriza për sa i përket performancës së skuadrave apo dhe rezultateve finale. Në fakt surpriza ka pasur të vazhdueshme. Nëse do të veçojmë diçka nga ky kampionat, ajo ka qenë le ta themi rokadat e vazhdueshme të cilat ndodhin në renditje, sidomos në kreun e renditjes. Kemi patur disa ekipe të cilat qoftë edhe minimalisht për një javë e kanë arritur që le ta themi ta kryesojnë kampionatin. Në fazën e parë dhe në fazën e dytë kemi patur një dominim të vllaznisë. Më pas kemi patur ekipe si Laçi, Teuta që ka patur le ta themi ka drejtuar kryesimin e kampionatit për disa javë, e ka humbur atë për dy javë, më pas e ka rifituar. Kemi patur Partizanin që gjithashtu ka qenë në krye të klasifikimit për dy javë, por më pas e ka rihumbur. Ka përfunduar ndeshja në Durrës, ka prioritet në fakt zhvillimi i fundit Fredi ndjes që të ndërpres 6-1, por ajo çfarë është e rëndësishme është ajo çfarë ti the pak momente më parë, pas 27 vitesh ekipi Teutës shpallet kampion i Superligës. Do të kemi pas pak edhe pamje që vinë nga qyteti bregdetar i Durrësit, aty ku festa ka filluar prej disa minutash, apo jo, Fredi, që me thellimin e rezultatit. Në fakt, thellimi i rezultatit e theksova që në fillim, fakti që Teuta shënoi shumë shpejt, pra në 15 minutat e para, arriti të zhbllokonte sfidën, normalisht që entuziazmi rritet, më pas dy fishimi i rezultatit, por të përmendur më pas edhe le ta themi mbetjen e Apollonisë me dy lojtarë më pak në fushën e lojës, çka do të thotë se festa në Durrës ka përshtypje ka nisur ndoshta që në fillimin e pjesës në fundin e pjesës së parë, dakord. Diçka e tillë. Ndërkohë ka përfunduar dhe ndeshja me Vllaznin, ndërsa ne do të kemi pamjet që do të vinë nga gazetarët tanë apo dhe raportim, nëse do të kemi në vijim Fredit, do doja ta shfrytëzoja këtë moment për sa i përket sqarimit të një pike që ka të bëjë me ekipet që shkojnë në Europë. Atëherë, një garë mjaft e rëndësishme përveç titullit kampion ishte edhe ajo sa i përket ekipeve të cilat do të shkojnë në Europë në sezonin e ardhshëm. Përveç Teutës, e cila si kampione do të shkojnë në grupet në eliminatoret e Champions League, një le ta themi një objektiv të cilat përveç titullit e synoi shumë ekipet të tjera shqiptare pasi le ta themi që vlen shumë sa i përket aspektit ekonomik. Kujtojmë Vllaznia, duke qenë se e përfundoi kampionatin në vendin e dytë,
shkon pashtu në eliminatorët Europa League, vendi 3 Partizani, gjithashtu në eliminatorët Europa League, ndërsa Laçi i vendit të 4 do të marë pjesë, është ekipi i parë shqiptari, i cili merë pjesë në kompeticion më të rritë UEFA's Conference League, për të ndalur pak edhe të kjo, le ta themi, ligë e re në sa i përket klubeve në Europë, është një kompeticion i ri i krijuar nga UEFA. Që është përshëndetur përgjithsisht. Pikërisht, dhe kujtojmë që finalja e edicionit parte, Conference League luhet pikërisht në Tiranë në 22 maj në vitit arshëm, pra në vitin 2022. Sa i përket ekipeve shqiptare, është Laçi, ekipi parë që, le ta themi, nga ekipet shqiptare që debuton pikërisht në këtë ligë, e cila është një kompeticion që vjen pas Champions League-s dhe Europa League-s sa i përket rëndësisë. Do të kemi mundësi në minutat në vijim apo në edicionin tonë informative, por sigurisht edhe në Fair Play për të përcjellë të gjitha ngjyrat e festës për sa i përket fitores së ekipit të Teutës, asaj çfarë do të vinë nga Durrësi në minutat dhe në orët në vijim. Besoj që festa do të zgjasë, Fredi. Patjetër që po. Të falenderoj shumë që ishe me ne. Faleminderit juve.